Përshëndetje dashur telespektues të Alpo Televizion, jemi drejt për drejt këtu në Alpo Televizion e emisionin Avantazh. Sot do të flasim për protestën e 8 dhjetorit që u bë dje në Gjirokastër dhe të ftuar kemi zotin Ëngjël Gishti të lëvizjes Adeo. Përshëndetje, më erdhe zoti Ëngjël. Dihet që këto ditë, këto janë bërë disa zhvillime, këto fund viti, kanë ndodhur disa ngjarje, disa zhvillime, të cilat kanë prekupuar dhe kanë shqetësuar shumë komunitetin shqiptar. Në Greqi vriten disa shqiptar rjesht në hakmarje sipas tyre për kacifasin e vrarë. Sipas tyre ata thonë që nuk është hakmarje, ata thonë që është rastësi, po Kanti na mëson që më shumë se 2 rastësi, 3 sipër, domethënë nuk janë më rastësi, janë ligjësi. Si u idejua protesta e datës 8 dhjetor, na shpjegoni diçka më shkoqur domethënë. Nuk ishte vetëm lëvizja jonë Adeo, po ishin edhe disa lëvizje të tjera, ne po punojmë të bashkohemi me lëvizjet e tjera në kuptimin që të bashkohemi në aksion. Pra ishte një bashkësi grupesh patriotike, të cilët bashkarisht me idenë tonë të lëvizjes Adeo e pranuan me shumë dëshirë të bëni një protest për dinjitet kombëtar në Gjirokastër, duke i treguar një qytetari, duke treguar se si protestohet në mënyrë qytetare dhe evropiane. Sepse të kthesh një varim, aq më tepër të një personi që hap zjarr ndaj policisë, por sidoqoftë, është një varim, është një indier. Ta kthesh një varim. Në një farë mënyrë të kujtojnë, më falë, në depres, të kujtojnë kohët e vjetra kur varimin e të djerë të Azem Ajdari kërkuan të lëvizin në një protest Partia Demokratika të dhe një të gjitha shi ndodhi me Grekët, kërkuan varimin e kacifasi të aktheni në një qështje politike, në një qështje të cilën artificialisht nuk eksistonte. Të dyja janë poshtërsi të politikanëve jetë ndërshëm. Si në rastin shqiptar të rastit të Azem Ajdarit, të ndjerit të Azem Ajdarit, si në rastin e kacifasit. Pra, kemi një varim të një personi që nuk është se luftoj për ndoj një qështje, sepse nuk ka qështje do të zhvillojmë qik më poshtë. Po, ishte një personi panjohur, por një personi që bërë një betim në një qështje utopike dhe shkoj... Dhe hapi zjarë ndaj policisë. Ne kemi parë për shembull në Francë, në Londër, në Amerikë, në Madrid, në Amerikë, kush hap zjarë ndaj policisë, dihet, nuk ka nevojë të flasim ne, dihet kush është rezultati. Policia merr dekorata për gjëra të tilla. Po edhe në Athinë, çdo shqiptar që mund të ketë hapur zjarë, s'ka ndodhur. Po në qoftë shkoi unë në Athinë, komiteti ndërkombëtar ka dënuar këtë veprim dhe ka vlerësuar saktërinë e policisë, mirë po ka dhe zëra si disa euro parlamentarë të Greqisë apo të Kipros që kërkonin drejtësi, nuk e di çfarë lloj drejtësie kërkojnë ato se kuptoj. Përderisa kërkojnë drejtësinë, jemi dakord me kërkesën e drejtësisë, po ne kam thënë edhe më përpara në studion tuaj të nderuar që Greqia mbetet fëmija i përkthelur i Evropës. Gjithmonë është ai fëmija trazavaç që prish parat dhe baba i jep gjithmonë pare. Po, sepse ata kanë marrë 7 herë, që nga 1831 që kanë marrë 7 herë kredi sipër kësaj kredie, i takon domethënë që çdo brez greku është rritur në shtetin e tyre me pare borxh. Dhe atyre u ka mbetur kjo mënyrë... Po një pjesë të madhe të këtyre lekve grekët faktikisht, jo që se këthejnë, po e kam përdorur dhe kundur fatit të kombitonë. Po pikërisht, prandaj themon që fëmija trazavaç... Dhe në Shqipëri janë blerë shumë njerëz. I cili i le në kazino, ato pare që i e baba. Në rastin konkret, shteti grek, pare që i e për Evropa, i përdor për idene me gale ides. Për ekspansion teritorish. Për ekspansion teritorish, në mënyrën më të pasrë për ekspansion teritorish. Politika që ata ndjekin... Për shloj demokracie është kjo? Si mund të funksionoj një qytetërim demokratik në këtë mënyrë? Sepse grekët predispozojnë që janë dhe një nga qytetërimet demokratike më të hershme, do më thënë, si që pretendojnë ata. Greqia e soshme, ka them Falme Rajer, që nuk ka grekët e soshme, s'ka nasë një loj lidhje me grekët antik. Ata e pretendojnë atë. Punë e tyre nuk i futemi i kësajt, po ka qenë tjetër demokracia jo dhe tjetër demokraci kja. Që kur u kryua kjo shtetë, do të me dëshirën e Gjermanisë, me qenë se aty nuk ishte element grek, bavarezët u detyruan
të ndërtojnë një politikë falsifikimi. Pra ta krijojnë Greqinë. Jo ta çlirojnë. Sepse kush e bëri luftën dihet që ishin arvanitësit, ishin gjithë me fustanella. Ja thon çikosh pikturat kur vjen mbreti Otto kur vjen në Athinë. Janë të gjithë me fustanella shqiptare. Po, madje garda kombëtare greke ka përdorur akoma fustanella shqiptare. Përdor akoma sot, përdor akoma sot para kalojnë në rrugët e Athinës, se kanë shkurtuar një çik më shumë ata se është më ngrohtë andaj se sa këtej. Po, është ajo. Pra, dihet se çfarë shteti ishte. Fëmijët nuk dinin greqisht dhe i fusin në shkolla. Pra, që në themelim ky shtet u projektua duke e krijuar grekun. Dhe prandaj ata vazhdojnë me të njëjtën psikologji, që nga imet e qetëri që njëshin. Ska rëndësi nëse ti je shqiptar sot. Ai të merë, të fut në sistemin e vetë, të bën një lavashtruri, të bën grek, po, dhe ti jeton si grek. Ndryshimet e emrave, për shumë, si që kemi më re, është gjithë... pjesë asaj politike. Po, që, gjithë ata që ndryshojnë emrin, duket sikur betohen për anti-shqiptarizm, sikur betohen për t'ia futur këtij kombit, ndërkohë që nuk është as morale dhe as etike që kombi që të rriti të bëri një rrit të lindi, të dhunohet prej njerëzve përbijve vetë. Nuk nisem fort tek ajo morale dhe etika, nuk diskutohet, po shumë njerëz nuk duan t'ja dinë për moralin e etikën edhe shikojnë vetëm interesin momental. Shikojnë interesin momental. Por ka një gjë. Greqia dihet ajo që ka pretendime ndaj Shqipërisë, ndaj kësaj gjysmë apo çereku Shqipërie që na ulën. Dihet që Greqia, do të thonë, kishte një popullsi tërësore, arvanita se 60-70 deri te 80% të dikush, po 70 apo 60 ai ishte. Dihet e pirit sepse ka shtete shqiptare në mesjet. Dhe ato prava që thon ta analfabet sa ignorant që erdhi Ali Pasha dhe pushtoi epirin në kuptimin që solli shqiptar, po si solli ata çoliotët ishin mira vjet para Ali Pashës aty. Dihet se ti ke gjimbo e shpatën, ke zënë e bishtët me qendër Gjirokastër që jemi në epirin e Veriut këtu. Ishin shqiptar, në qëse do ishin shumica grek, do kishin principata greke. Për deri sa kishin principata shqiptare, është sepse këto principata banoheshin nga shqiptar. Dhe shqiptar që ishin banohet, kishte dhe tregtar grek, pse jo? Nuk e mohojmë ata, kishte tregtar grek. Grekët kanë qenë tregtar. E kanë patur profesion këtë. Krijonin zyra apo mini koloni, po i themi, si gjithë tregtarët. Për shembull, unë jam Beratas, të gjitha mbiemrat që gjen në Berat i gjen dhe në Vlor. Pse? Se dy vëllezër, njëri shkonte në Vlor, tjetri në Berat, krijoshin dy fise si me të njëjtën si gjë. Siç bëshin në lëvizje demografike. Po kjo ishte logjike, do më thanë, shkonin për tregti, po kështu, kishte edhe grek, sepse ata le të vrasin Herodotin, le të vrasin Tukiditin, le të vrasin Polibin, le të vrasin Strabonin. I vrasin dot këta autor? Të gjithë këta thonë që epiri është... Ata, nuk i vrasin dot, por mund të ndryshojnë thelbin e... Për s'ka, se ato janë të shkruar, nuk ndryshojnë dot, se a i thotë Hedhatën mbaron këtu. Mbaron në gjirën e Ambrakis, Bilata thonë që edhe Akarnanët më poshtë. Por derisa s'ka patur grek, si dolën këta grek dhe atëherë në kohën e Strabonit? Quhen Helen, nuk quhen fare grek. Termi grek e shumë i bon. Po. Quhen Helen. Helenët me Ilirët, po ishin, qatë përashkët, qatë përbashkët ka? Ja, vime dhe aty. Herodoti e thotë shumë qartë. Fletë për Pindin, për malet e Pindit. Barbarët thotë vrasin një loj bualli që kishte ato flokët e gjata, nuk për zjatëm në këte, dhe se kishte brirët shumë të mëdhej, dhe i prisnin, i sharonin, dhe benin edhe trumpetat. Ata thotë, nga e piri i jugut thotë, vinde e landë, dhe në shesin këto. Do më thënë, e piri i jugut është atamanët, do më thënë, zona e artës. Nga Pindi i jugut, më falë. Pra, nga Pindi i jugut, nga zona e artës, shkojnë në Helad. Pra, vetë Herodoti nuk e vend në dyshim që atamanët... Pra, ishin grupe tektonike dhe popullsitë të njëjtës rrymë. Shiko, grekët e hershëm me Ilirët nuk kanë ndonjë ndryshim të madhë, sepse ne kemi kulturën e Mikenës, pra vitet 1600 para Krishtit, para kohës së Trojës, luftës së Trojës, dhe para vërshimit dorë, që përsëri dhe dorët janë një degëzim i Ilirëve, kultura e Mikenës është e njëjtë me kulturën e Hallstatit. Hallstati, pra është cepi jugor i kulturës gjermane, keltë. Kultura e Mikenës, që është tipike ilire, ka, do më thënë, është e njëjtë në përfytërimin bazik të saj, po ka, është një, si të thua, është një lloj devijimi i kulturës së shtatit. Pra,
No, mund mendojmë se kishte Gjerman në Greqi, për çfarë kishte? Kishte Ilir. Pastaj në këtë përzierje popullsie ilire, aty ka dhe Pelazg, vin Danat nga Egjipti, sepse ne tregon historia. Po, edhe kur vin dhe dorët, e gjitha kjo përzierje krijoi popullin helen. Do të them një fakt, do të tregoj një fakt. Kur e thua në gegnisht Ilir, bën Elin, Ilin. Dhe shikon, është e njëjta gjë. Nuk dua të hyj shumë thellë në etimologji, nuk është do të thënë, sepse këto ngelen gjithmonë të diskutueshme. Pa dyshim ajo, do të thënë baza e kësaj fjale është ill, yll. Po, pa dyshim ajo, po do hynim të zgjeroshim shumë në atë. Po nuk ka rëndësi antikiteti për që të kthehemi në realitetin tonë. Po. Nuk dua të shkoj deri në antikitet, të zgjerojmë shumë në antikitetin, por i them që si në antikitet, si në mesjet, në gjizën në Epirit, ka vetëm shqiptar. Pra, Skënderbeu në Mat, apo në Kruj, apo në Dibër, pa. I thot vetës unë jam e Epirot. Që sepse të gjithë shqiptarët e mbanin Piron për baban e tyre, apo Aleksandrit. E quajnë vetën e Epirot. Shqipria në mesjet, ne kemi fjallon e Frankbardit, thot latinisht e Pirotarum. Do më thënë, pëm fjallorin nga latinishtja, në gjuhën e Pirote, që do me thënë Shqipe. Pikërisht pra historikisht, emërtimi e Pirot ka qenë për Shqiptarët. Pikërisht, sot është i duhet të akthejmë rëtë në historisë, për shë pa mundur kjo, se në me qindra dokumenta. Këtu doja të dilja, derisa në lashtësi kemi qenë i njëti grup etnik, i njëta popullsi, me dialektet të ndryshme, apo me kulturat të përafërta, përse sot duhet jemi kajtë përqarë? Kush e nxitë këtë përqarje? Si e shpjegoni? Në parë botërore, unë kam jetuar 20 vjet në Itali. Kam bërë dhe një fakultet të dytë atje, në Torino. Në luftën e parë botërore, italianët dhe austriakët u vranë në Tirolin e Jugut, që sot në zonë e Bolzano, sot është në Itali. Po, zonë germanoforse. Sot ata bëjnë filma se si turistat nga Italia për nga Austria shkojnë dhe vizitojnë ato llogore që kanë bërë gjyshtët e tyre gjatë luftës parë botërore dhe takojnë dhe dashurojnë. Pra, janë popujt të civilizuar që thonë, gjyshtët tanë u vranë me njëri tjetrin. Po u vranë sepse politika i shtyti, i detyroj. Por kjo ishte një gabim, jasaj kohë. Dhe ne nuk duhet të jetojmë atë kohë mesjetare, po thuaj se në kuptimin e barbarisë duke të luftës. Duket sikur po përsëritet ajo kohë tash në trajet tona. Po këtë desha të them. Politika atëre nxiste të luftonin midis tyre në Itali, ndërsa sot tu realitet, në Ballkan ose në gatishullin ilirik dikush po i nxit. Si mendoni juve, kush është kjo nxitje? Gatishulli ilirik jeton akoma me atë psikologjinë e luftës parë botërore që jetoni në midis Italisë, në gjithë Evropën. Pra Evropa ka rreth 100 vjet tashti që kërkon t'i largohet psikologjisë e luftës, se nga lufta nuk vjen asgjë e mirë. Sa do jeti me i forte, do më vrasësh mua 100%, po unë do, si thonë, për ligjë të instiktit, do vetë mbrohem. Dhe unë do t'a bej një dem të 60%, mirë, ti je me i forte, po unë një dem do t'a bej të, se unë do mbrohem. Atëre qa fitove ti, ti humbe 60%. Ka pak rëndësi se më vrave mua 100%, po ti nga vetja i humbe 60%, i humbe. Atëre në fundit, lufta midis nesh, ka humbje të dy palshme. Pra ndaj du të ndërtojmë paqen. Lufta ta nishme ka evoluar një qikë, sepse po hedhin shqiptarët në luftë kundur shqiptarëve. Po pikërisht. Po na kujtohet një film i televizionit shqiptar i vjetër, kur thoshte filmi Prita, që thoshte ka ardhur koha të hedhim shqiptarët kundër shqiptarëve, thoshte ky kolonel italian. Dhe pikërisht kjo gjë po ndodh tash. Një pjesë e shqiptarëve ka kohë po mbi 200 vjet. Po, ka që nga 1715, ka 300 vjet. Po tash sikur po theksohet më tepër, sepse kemi nuk po flas për Gjirokastër, kemi Gjirokastrit, shqiptar puro që po hedhin helm kundër shqiptarisë. Po, ashtu si që thash, duke mbrojtur, Greqia ka pretendimet e vetë. Antiblerat, po. Jo, Greqia e ka parimat, do për thënë, kap një copë në 1860-ën, donte të merte Kretën, një gjë që i takonte, dhe sultani thoshte, nuk kam problem, po të japë Kretën. Sëpse gjithë Evropën në mëndë Greqinë, normale, pra të ko. Por, unë për i dhash Kretën, ajo, unë e di që do më kërkoj Thesalinë. Më vonë do përsëritet e njëjta histori. Po i dhash Thesalin, unë e di që do më kërkoj Epirin. Dhe kështu ndodhi. Pra, sultanta e tërë, shumë se nuk ishin budalleja ta që ndërtuan gjithë ato perandëri aqë të mëdha, e të meruan gjithë Evropën.
pavarësisht se janë barbarët e fundit që vinë në Evropë, dhe ne duhet të distancohemi, pa dyshim, sepse shkatruan, por duhet pranojmë një gjë që ishin paleologët që jeftuan, ishin grekët, edhe ishte Uroshi, ishte mbreti serb që jefton. Pra, janë shqiptarët që kanë barrier kundër muslimanizmit edhe kundër barbarëve të fundit që vinë, dhe jo grekët, dhe jo serbët. Serbët e grekët kanë qenë ortak. Kanë qenë alat, bashkëpunëtor kundër shqiptarëve. Prandaj ne u bëm simbol aty. Do të thënë, ajo epopeja e Skënderbeut është vetëm pika më e lartë e asaj rezistencë, por ne kemi Gjergjaranitin që lufton para Skënderbeut. Dhe Gjergjaraniti, luftrat e tij pasqyrojnë të gjitha oborët e Evropës. Pra, e kemi më të hershme se kemi edhe Gjimbo e Shpatën. Ku thoma për Ljubovici, që ishte e la Stefani Dushani e la në Janin, thëriti Daud Pashën, thëriti generalin Turk, kundër Gjimbo e Shpatës, dhe sulmuan artën. Pra kemi gjithmonë këto bashkëpunime të këti trekëndshi, kundër racës arbërore. Kjo është histori, ne nuk do vdesim në histori, ne jemi sot në këtë realitet. Ne duam të ndërtojmë paqe. Po, pikërisht ka... këtë paqe po e minon një organizat e quajtur Agim i Artë Greqi. Ndërkohë që shteti grek po mban një qëndrim nuk jam dakord. Kundër si shtet kundër kësaj organizate. Më lejo të bëj një objekcion. Por dua të nxjerr të dal një konkluzion, kush po i financon, kush po i nxit këto organizata pikërisht fashiste, kush po i ngjall këto fashizma përsëri në 2020-ën, që pas luftës së botërore, që pas 1930-s. Pas 100 vjetës, kështë të një gjallë? Ka shumë pak deputet. Por, për të nderuar, ka cifësin një terrorist, do, kush do qoftë, aje është një person që mori armën, sërmoj policinë e një vendi. Qa do loj gjeje që ta rotulohet si të duesh këtë histori, kërkoj drejtësi sa të duesh këtë histori, aje është një person që mori armën, që loj hapi zjarën dhe i policisë. Aje ngele terrorist. Rrotullo sa të duash. Këtë e kuptuam, por, ku po i nxit këto terrorizma? Më falë, por, jo vetë më Agim i Artë, i gjithë parlamenti grek, bajtë ungrit në këmbë. Pra nuk është vetë më Agim i Artë. E shumë më gjerë se sa Agim i Artë. Kjo politika greke punon me shumë plane. Agim i Artë është njeri nga planet, me ekstremisti. Pa e ka plan A, B, C, D. Janë shumë plane. Dhe kur vjen puna të ka i pretendimi strategjik për pushtim teritoresh, ata ngrinë këmë të gjithë. Ndërënë dhe i terroristë të gjithë. Dhe kjo është puna. Problemi është, si shtash në fillim, kur italianët sot bëjnë edhe filma, do më thënë investojnë pare shteti, që si ti pajtojmë këta talema të gjakun e derdhur, pra të rinjtë e sot që më austriak dhe italian ti martojnë me njëri tjetrin, të kryojnë familjet përbash këta, pra është një psikologi krejt tjetër, Greqia bën tjetër gjë. I helmon, si shtatë juve, i helmon shqiptarët, si do mos ata ortodoks, për t'i bërë një lavash truri, për t'i bërë grek, dhe t'i hedhin në luft kundër shqiptarëve të tjerë. Pra bën krejt të kundërtën asaj që bën Evropa. Për problemi është se ndarja e kufive ka përfunduar që të ndryshoj një kufi si që në rast në Kosovës, duhet bombardimet të NATO-s, duhet mbledhjet të gjithë globit, duhet konferenca ndërkomtare, janë gjëra shumë të mëdha. Dhe që të ndryshoj, ose si që të Taredinaj, qizmi e ndryshon kufit. Pra duhet luftra, për luftrat janë gjakderdje. Ta shti Greqia ka pretendime që të bej luftra, i duhet disa kamikazë. Dhe kamikazët i gjenë këtu. Paguan disa shqiptarë me një vëndpunja, me një... Sepse ajo nuk më marri ushtrinë, sepse dënon gjithë bota që të futet këtej. Po prodhon kamikazë këtu. Dhe këta të mirë nuk e kuptojnë që janë kamikazë, janë mishë për topë. Nuk shikojnë qikë më largë, po shikojnë momentin. Po jo më të këta frimëzët të gjenjehen, janë ashtu si që si ata mëslimanët e devotëshëm që u bëjnë një lavash të Isisit, që u bëjnë një lavash të Ruri. Ata që ishin në Siri, po? Po, në Siri, atë Bin Ladenin më përpara, ka pak rëndësi, do më thëmë, po, u bëjnë një lavash të Ruri që ata, Allah u e berë dhe, hecë përpara. E një të gjian dhe këta? Ata nuk kanë arsuetim. Nuk kanë një ndryshim, do më thëmë. Ata i kanë bërë një, ku është ndryshimi? Qa ndryshimi shikon të nga një kamikaz arab që vete
heq dinamitin dhe ky që mori një kallash dhe i vajti policist. Unë nuk e shikoj dot ndryshimin, më shpjegoni juve. Ndërkohë që edhe akte të tjera dhune po bëhen edhe brenda Greqisë nga këto organizata ekstremiste. Patjetër, po ajo është punë që din grekët. Unë nuk jam atë pozicionin që shumë historian apo politikan shqiptar thonë më vjen keq për Greqinë, po duhet bëj kështu se intereson Greqisë. Nuk më duhet fare më. Greqia di vetë punën e vet. Mua unë shikoj nuk ka pse të më vijë keq mua. Ata duan të bëjnë këtë politikë dhe ta bëjnë. Mua më vjen keq për shqiptarët këtu. Qofshin minoritar, me të cilët kemi jetuar gjithmonë në paqe. Nuk ka një luftë të vetme që shqiptarët të kenë bërë ndaj minoriteteve. Shikoj në pushtet atje janë ata se janë shatra, janë 4-5 lagje, pse s'kishin pashallarët shqiptar që kur ka qenë, domethënë deri në kohën e Turqisë i dërgonte deri në Egjipt, Turqia dhe të merronin botën. Nuk ishin fuqi ata të zhduknin ata 4-5 slav aty, 4-5 lagje slave apo shatra slav. Kishin gjithë fuqinë, po se kanë bërë kur? Po në gollë bort, nuk e kishin fuqinë gjithmonë e kanë patur mund. Po nuk e kanë bërë kur? Një gjë të këtij. Pra, apo ndaj vllahëve për shembull, që janë të merësisht të përsekutuar si në Serbi, ku ke dokumenta që mbretët serb jepnin parë për çdo kokë vllahu. Dhe fshiheshin. Mësonin e njëherë serbisht për të asimiluar, do të thënë për të treguar se ishin slav, prandaj kështu u rrit Serbia, ka një tjetër politikë ajo edhe mbi shqiptar edhe mbi vllahët të zgjeruar, po kështu dhe në Greqi. Vllahët janë të merësisht të persekutuar, pa me rastin e kryetarit bashkisë të Selanikut, që është një zotni fisnik, vla, fisnik, zotri që vajtën e torturuan në mes të rrugës. Po çfarë janë ata që e torturojnë? Pse thot një lavgoje? A e kuptoni çfarë psikologji mesetare? Ata po rafin në mes jetë dikur, do të thonë, quheshin herezi këto të folurat ndryshe dhe i dishnin turnë druve. Greqia jeton me një lloj dogme mesetare, por problemi është se ata që janë në krye, që japin urdhër, ata nuk e vuajnë. Kush e vuajnë? E vuajnë këta kamikazët që prodhon. Sepse Greqia për të realizuar planet e veta ka nevojë për disa qindra njerëz. Se nuk bëhen me 2, me 3, me 4, me 5. Po, ndërkohë që e njëjta teknologji, e njëjta strategji vazhdon edhe sot e kësaj dite. Domethënë, siç ka qenë dikur me forma të tjera, sot vazhdojnë përsëri. A është logjike kjo? Ndryshon teknikisht diçka. A në sytë e Evropës, si duket kjo, domethënë? Si reagon Evropa ndaj kësaj sillje fashiste për Shikoj, duhet jemi realist për një diçka. Që Greqia ja ka arritur sepse ne kemi ndërtuar një shoqëri jo të mirë këtu. Duhet jemi të ndërgjeshëm për këtë. Unë vetë vi nga një familje shumë e pasur, po i themi teorikisht sot, do të thënë po gjyshi im ka qenë njëri shumë i pasur, dhe unë sot s'ka marrë po thoi sa zgjë nga ato pronat e gjyshi tim, sepse ne kemi ndërtuar një shtetë të pa drejtës. Themi ne, por praktikisht, Greqia sidhet kështu me ne, sepse ka në krye të shtetit tonë njerëzit të cilët ajo i ka kapur, njerëz të cilët nuk reagojnë, njerëz të cilët i lën fushë të lirë Greqisë të bëjë këto manovra, dhe i lën fushë të lirë që ajo të përpunoj njerëz, sidomos në jugun e Shqipërisë, dhe ju në Gjirokastre ndjeni më shumë, sepse ti rritesh me dike që ke komshi, a i ndjehet grek, qef i ti, nuk ka pse, nuk ka asgjë të keqe. Është më i favorizuar. Po jo, ti je rritur si vëlla me atë. Pa pritur pa kujtuar një ditë, ti e shikon atë armikun tënd. Nuk është normale. Pse? Sepse ti ka bërë një lavazh për qëllimet e Greqisë dhe ai del thotë do luftoj unë për Vorë e Pirin. A vash i çik se për la kokën? Kundër kujt do luftoj? Po kundër kujt do luftosh? Se ti nuk mund të ndryshosh historinë e njerëzimit. Kush je ti? Ajo thotë do vras Edi Ramën unë, për trimin tim. Shiko se qa psikologjie. Do më thënë, djali im thë që hapi zjarë është trim, thëtë. Shiko se qarë urejtje ka ajo grua dhe qarë lavajji ka bërë, se isisi është ajo, në fakt. Ajo nuk e kupton që urejtje e vetë, që ajo me edukatën e vetë vrau djalën e vetë, ajo nuk e kupton që është ajo autorja që ka vrarë djalin e vetë. Parimet karmike të sillin në këtë stad, domethënë, në qoftë se urren dhe do vrasësh, do vritesh. Po. Do vresh, do vritesh. Ka ca ligje
Co jest barbarizm? Çdo shoqëri ka ligje, do respektosh ligjin. O, zonjë nderuar, mëso, edukoje djalin tënd të respektoj ligjin të Greqisë, të Shqipërisë. Nuk ka rëndësi. Atje ku jeton, respektoj ligjin që të bësh jetën e qetë. Nuk është se ata ligjet, por ata e shkelën qëllimisht, mendojmë. Po shiko, këtu prandaj po themun që shteti ynë ka shumë faje, sepse mangësi, po janë faje ato, nuk janë gabime, janë faje, janë më shumë se sa mangësi. Mendoj se është më shumë tolerancë sa duhet karshi fenomeneve të tilla. Pra, sepse nuk mund ti tolerosh gjithçka që kërkon Greqia, sepse Greqia është antare e BE-s, e ne aspirojmë për të futur atje dhe hajde ta marrim me të mirë në Greqin, ti tolerojmë këtë atë që të na pranoj neve Greqia në BE, mos na dali kundër. E ndërkohë ti krijon kaq shumë probleme dhe kaq shumë tensione në gjithë jugun e Shqipërisë që pastaj nuk di si ta zgjidhësh. Dhe kush e paguan këtë? Shqiptarët. E paguan kjo nën që ka humbur djalin. Po dhe shqiptarët si britanë. Po shqiptarët padyshim. Do të thënë ka viktima nga të dyja palët. Kjo nën nuk e kupton të shtij që djali kësaj mori kalashin. Pra, si ky është produkti i sjelljes i organizuar të palës evropiane apo europiano-greke, si mund ta quajmë kështu. Po unë e thash që Greqia ngelet fëmia i përkëdhelur i Evropës. Nuk është se Evropa ndërton këto politika, po nëpërmjet të dhënies së ndihmave të mëdha financiare e Greqisë i krijon hapësirë ose mundësi Greqisë të bëjë këto politika të veta. Por problemi është që shtetet të mëdha kanë objektiva dhe përplasen me njëri tjetrin. Po që të përplasen, ka disa njerëz që duhet futen të përplasen, që shkojnë... Duhet faktorët. Shkojnë aktorët. Koka turku këto. Qoftë shqiptar, qoftë grek. Duhet disa aktorë, po. Unë, po t'jem qytetar të i Gjirokastër, pse të futem unë në këtë loj, të mbasun djalin tim, për objektivat madhore strategjike të Greqisë, qofsha grek, apo të mbasun djalin tim, për objektivat madhore të Shqipërisë, unë jam shqiptar, për objektivat madhore, pse ta umbasun djalin tim, duke i ndoktrinuar kështu dhe ashtu. Unë duhet të bëj një jetë të qetë. Dhe i them, shteti tim, edhe shteti grek, bëni marveshje, jetoni në paqe, ndërtoni paqen, reciprocitet, respektoni njëri tjetrin, që jeta ime të bëhet e qetë. E thjeshtë fare, prakticiteti im, jetës time. Po? Kurse ajo, se pash edhe të bijen. A thot, do vetë të vras unë të shtijet i ramën, ta vazhdoja jo atje, a kooperativistja, merë vrull, i duket se është bërë faktor, pash edhe të bijen, në vend që të ullet e të thot, qa i bera unë fëmive, ajo ka edukuar edhe të bijen, me të njëtën psikologi, me të njëtën frim. Po të unë bashkë është edhe gocën të ndë, më i zoj, është të mërshme, se qëfar bënë, nuk e kupton që ti je një mash që futet të një zjarit saktuar për të ndzirë një gështenja apo i diqka, dhe pas taj ti jatëm njën. Ashtu se shnodhi me thime loli. Për deri sa i përdorë të Greqia, ishte si tip heroj, për i themi, jo për të vrarë qamët, jo për të bërë këte, për të bërë atë. Kur mbaroja e politikë, sepse ne kishim i shtetë fuqishën në 29, dhe vëthën Greqia e provoje, pa që nuk bëndë të do gjemë në Shqipëri, e la, si barbon, rrugve të Athinës, as varë nuk i bëri, sepse nuk i shërbende. Ta është që Greqia, me qenë se Shqipëria nuk ka në një shtetë të organizuar, dhe Greqia ka rinë gjallur ambicet e veta, e meri ve një plak atje, dhe doj që ta bëjë ero, që të, jo se ju bebo në sajtë për thimë lorit, po doj që të frumizoj ta kamikazët, e tjerë. Êshtë një sistem kjo. Po, që të dalin thimë lorit tjetër, dhe doli djali kësaj zonjës, sepse është kjo që edukoj. Dhe, ja do dalin 200 veta këta, do humbin njetën, do të ndryshojnë një gje, do shkatërojnë 200 familje minoritare, mua më vjen keqë. Në qëse këture nuk u vjen keqë për jetën e tyre, keqë më keqë për këta. Pikrish këte duhet të kuptojnë të gjitha nenat minoritare. Mos i qoni mishë për topë fëmi tuaj. Jetoni në pache, gëzoni jetën tuaj, merni ato pensionin që e merni ato, ju beft mirë, dhe jetoni si njerës. Se nuk fitoni gje juve duke luftuar me shqiptarët. Jeni vetëm masha të një qarku, të një politike, e cila zgjat me në qindra vjetë, doj 100, 200, 300, e qa do bëni ju? Do merim qafë mi tuaj. Ky është mesajë i shoqatës atë dhevë, e cili vjen këtu për tja u dhe njëve, si minoritar,
dhe ju kërkon që të jetoni në paqe me shqiptarët, se shqiptarët vinë të jetojnë në paqe. Siç e thash në fillim, ne kur nuk kemi përsekutuar asnjë lloj minoritetit, as vllahët që kemi vëllezër tanë sepse janë një gjak me shqiptarët, as ata slavët Maqedonës në pushtet, as ata në Gollëbord, as ata në Vrak, një fshat kaq është në Vrak, një lagje. Janë 20 shtëpia, kanë kishën e tyre, të rrethuar nga, po e themi musliman. Muslimana dhe shqiptarë që ne jemi nga ta musliman që po të bëjmë në Arabina presin kokën, se kemi tjetër kulturën, shqiptarët kanë kulturë evropiane, në shpatën e turku të detyruan të marrën fen muslimane në atë kohë dhe kanë mbetur si traditë. Është një çështje që ka të bëjë, do të thën, do duhet një politikë shumë e gjerë që të që shqiptarët të gjenin forcën ta ri dimensiononin këtë aspekte jetës të tyre, po kjo është një çështje tjetër. Ndërkohë që politika shqiptare duhet të jetë çik më e përgjithshme, mendoj unë, dje ka treguar policia e shtetit ka qenë në një formë shumë të mirë dhe nuk ka lejuar që të ketë përplasje apo të ketë hyrje të personave të taktuar për të bërë rëmujra, mirë po duhet të jetë çik më ndërgjeshëm ndaj çështjes kombëtare, ndaj brumosjes së njerëzve me atë dashurinë që është. Unë them që lëvizja e dheu që ka ngritur këtë çështje ka dhënë kontribut në vetë për ta bërë qeverinë tonë më të përgjegjshme. Dhe ja, po të jesh më e përgjegjshme siç u tregua dje, nuk ndodhet. Ne bëjmë një tubim paqësor për të treguar atyre, bëuni qytetar, mos u bëni barbar. O vëllezër minoritar, mos e ktheni një varim në manifest politik. Bëni qytetar, mos sulmoni njëri, se kur e sulmon tjetrin, ai do të përgjigjet. Bani qëndrimin tuaj, dhe ne bani qëndrimin ton, e jetojmë në paqe. Dhe me këtë qëndrim, me këtë reagim ton, ne detyruam dhe qeverinë ton të mos bëjë ato lëshime. Besoni se strukturat e posaçme të Greqisë apo këto që nxisin dhe hedhin tymnaja dhe shere do heqin dorë tashmë nga këto? Jo, nuk e besoj këtë. Prandaj jam këtu për t'i dhënë një mesazh të gjithë minoritarëve. Mos bëjmë pre e viktima të këtyre. Fatkeqësisht unë thashë që në fillim, nuk është vetëm agimi i artë aty. Ajo është një politikë shtetërore. Pavarësisht se kryeministri nuk del si zëdhënës i asaj politike. Por janë krahet të tjera, sepse ish kryeministër mban një pozicion të moderuar, janë krahet të tjera që vijnë në lëvizje, por ajo është një politikë shtetërore asimiluese ndaj popujve të tjerë me pretendim zgjerim territorial. Po. Prandaj duhet të kenë kujdes që mos të bëhen prej kësaj politike në përmbyllje të këtij emisioni. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Nëse keni edhe ndonjë mesazh tjetër, nuk e di, por që besoj se do të jetojmë në paqe. Mesazhi është paqe, edhe mitingu jonë është paqe dhe dinjitet. Paqe, reciprocitet, dinjitet. Po. Për ju, për ne. Na duhet të jetojmë vllazërim. Të bëjmë jetën tonë, mos rrim të bëjmë shere e shamatara e gjërat paqëna. Ne jemi në shpitona, ata në shpitet e tyre, të bëjmë jetën siç është për të bërë të qetë. Po. Unë falenderoj që ishit sot me mua këtu zoti Angjëll. Falenderoj dhe ju të dashur teleshikues që na ndoqët në këto momente. Mirupafshim, takimin e radhës.